Policia e Kosovës konfirmoi se kanë filluar hetimet në lidhje me ndalimin e kamionit në pikën doganore të hanit të Elizit, që dyshohet se po bartte dokumente të pallatit të drejtësisë. Zyrtari për informim i policisë së Kosovës Baki Kelani thot se këto hetime janë në fazën fillestare. Autoritetet doganore kanë ndaluar një kamion i cili ka qenë në dalje të Republikës Kosovës për në pikën kufitare hani Elizit, mbi dyshimet se i njëjti nuk ka poseduar autorizim për transportim të mallrave apo dokumentacioneve që i ka poseduar. Më pastaj, policia e Kosovës ka pranuar informacionet nga autoritetet doganore dhe për të kryer hetime në këtë rast është kryqur drejtoria kundër krimeve ekonomike të policisë Kosovës. Zëdhënësi i doganave të Kosovës Adriatik Stavileci tha se me të vrejtur këtë kamion dhe materialin që gjende në të, ka njoftuar policin dhe prokurorin. Në momentin që është pa që është kompania cila ka qenë ndërtuese e pallatit të drejtësisë dhe duke marrë parasysh që ka hetime aktive ndaj kësaj kompanie, më njëherë kanë lajmëruar prokurorin kompetente si dhe policinë. Kryeprokurori i prokurorisë themelore në Prishtinë Imer Beka tha se kamioni ndaluar në kufi ishte me targa të Bullgarisë dhe se ishi nisur nga pallati i drejtësisë. Dyshon se dokumentet që gjenden në kamion kanë të bëjnë me ndërtimin e pallatit dhe problemet e vazhdueshme në të. Si duket është ngarku prej pallatit aty ku kanë pasur ata qendrën dhe pa dinin ton, pa arsye që janë duke dim ka dashur ai material të dërgohet në Bullgari. Por shkaqe defekteve të cilat gjithë ndodhin në pallat, unë dyshoj se mund të ketë diçka lidhur me ato dokumentacione të cilat kanë ekzistuar dhe dashur ndoshta vetë aty. Beti Musliu nga Instituti i Kosovës për Drejtësi tha se është tejet shqetësuese nëse këto dosje janë bartur pa autorizim. Teksoj se duhet të jepët përgjegjësi nëse del se këto dokumente kanë kaluar në mënyrë të tillë. Është jashtëzakonisht shqetësues se çfarë do informacioni i cili del dhe flet se dosjet e prokurorisë mund të zgjinden në duart e kujtdo dhe të transportohen nga kushdo pa autorizim. Në rast se nuk janë respektuar procedurat ligjore nga cili do zyrtar, atëherë duhet të merren në përgjegjësi. Por në rast se kemi respektim të procedurave, atëherë kemi të bëjmë me një rrethon krejt tjetër. Në këtë rast, poshtë se këto dosje janë mbartur pa autorizim, duhet që zyrtarët të marrin përgjegjësi për veprimet e tyre, sepse ka, domethënë, ka te kalim të autorizimeve ligjore dhe për këtë me siguri se ka përgjegjësi dhe duhet të mbajë. Në prokurorinë themelore ka dyshime se edhe një kamion tjetër është larguar nga pallati i drejtësisë, por se nuk kanë asgjë konkrete rreth këtyre dyshimeve.